Trajneri kombëtar Silvinho duket se këtë ditë du të arrijë me gishtat e kryqëzuar që të mos ketë më dëmtime dhe probleme fizike të lojtarëve që ka planifikuar që të grumbullojë për ndeshjet e play-offit të botrorit. Shqipëria do të shkojë në këto duele me mungesa të rëndësishme për shkak dëmtimesh, si ato të Manajt dhe Dakut, pa harruar këtu që edhe një alternativë cilësore si Berisha do të mungojë. Një shqetësim më vete për të ka lindur ditët e fundit me situatën e Berat Gjimshitit. Mbrojtësi ka vojtur vazhdimisht dëmtimet në këtë sezon, por ja ka dalë të kthehet në fushë dhe mendohej se kapiteni i kuqezimve do të ishte i gatshëm dhe në formë për duelet e marsit, por një problem fizik pas ndeshjes me Interin në kampionat ka bërë që Gjimshiti të përfundojë duke bërë vetëm palestër në ditën e sotme në pragndeshjen e skuadrës së tij ndaj Bayern Munich. Klubi nuk ka dhënë asnjë informacion rreth problemeve të Gjimshitit, ndërsa nuk dihet ende nëse do të jetë i gatshëm që të japë kontributin e tij në fushë gjatë kësaj jave në Champions dhe në Serie A, për të qenë më pas në dispozicion të Silvinhos për ndeshjet me kombëtaren.